një komunitet i jashtëzakonshëm, një komunitet i mirë organizuar, një komunitet që ja ka dalë që të jenë suksesshëm pjesa dërmuese e atyre që kanë emigruar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Unë kam qenë shtetin e Michiganit, ku aty kam patur mundësinë që të zhvilloj pjesën më të madhe të takimeve me komunitetin shqiptar. Që ka dhe një përqendrim të madh shqiptarësh në atë shtet. 150.000 shqiptar, pra sqarojmë qytetarët që na ndjekin, që janë rreth 150.000 shqiptar që jetojnë në shtetin e Michiganit, të ardhur, të emigruar aty më sakt për mbi 3 apo 4 dekada dhe kur janë arratisur gjatë periudhës së diktaturës një pjesë e tyre. Dhe përpos takimeve që kam patur me diasporën shqiptare, përpos një takimi që kemi organizuar me komitetin shqiptar që mbështet opozitën Partinë Demokratike, dhe ku kemi patur një lidhje direkte dhe kreun e Partisë Demokratike, doktor Berisha, kam patur mundësinë që të lidhë ura bashkëpunimi me partinë tonë si motor, që është Partia Republikane SBA, ku të dyja palët jemi antare në International Democratic Union, që jemi antare me drejtat plota, dhe ku kam patur mundësinë të takoj dhe kongresmen dhe kandidat për senat të Partisë Republikane për shtetin e Michiganit. Dhe duke qenë se pata dy ftesat përsëritura nga Partia Republikane dhe nga kongresmenja Liza McClain për të shkuar në dy evente që Trumpi organizonte, në dy tubime që Trumpi merrte pjesë në Michigan, dhe duke qenë se Michigani është një ndër swing states që ka një rëndësi jetike për zgjedhjet në Amerikë, dhe komuniteti shqiptar ka një peshë jashtëzakonshme vote në këtë proces zgjedhor, ata që janë me pasaportë amerikane, Partia Republikane më mundësoj që të merra pjesë në dy tubime, në një tubim në Warren, në Michigan, dhe në tubim e dytë në Saginaw, në Michigan. Në takimin e parë, nuk kam patur mundësi të takoj me presidentin Trump, kam patur mundësi të takoj faktorë ndryshëm dhe drejtues Partisë Republikane të Michiganit. Në takimin e dytë pasaj ndodhi dhe takimi me presidentin Trump, që për mua sigurisht është një kujtim jashtëzakonshëm, një momentum jetë, një takim jashtëzakonisht i rëndësishëm. Çfarë biseduat me zotin Trump? Në aq pak kohë sa pa mundësi. Pa, ti me realizëm, mos themi që folën për gjithë hallet, hallet e Shqipërisë, hallet globale, kështu i themi. Sigurisht nuk ju ke megalomanët që pretendojnë gjëra të tilla. Dhe për fat nuk mund desh as paraqitesha si bashortja e ndonjë biznesmeni shqiptar, siç ka qenë rasti kryeministrit Rama. E specifikuar atë. E keni specifikuar atë mosim. Kam patur të nevojshme ta specifikoj sepse duhet dini edhe një gjë tjetër që për këtë çështje atëherë dhe për pagesën që Rama bëri. Duke u paraqitur si gruaja Bilal Sheut, Hoxhës, nuk e mbaj mend mirë. Një biznesmen i kontroversë në New Jersey, u dha dhe një dënim aty dhe u dënua me një vit, mos gaboj, biznesmenin fjalë dhe nuk ishte hetimi me Gonigalit i Ramës në Amerikë, nuk ka qenë hetimi i parë, ka qenë ky i pari, ka qenë me Gonigali i dyti, tash i treti vërteti nuk e di kur do të dalë, po shohim rrugën. Rikthehemi te biseda në ato pak minuta? Në ato pak kohë që pata mundësi të diskutoj, sigurisht përmenda ndikimin e jashtëzakonshëm të Fondacionit Shoqëria e Hapur dhe të Fondacionit George Soros në Shqipëri, në qeveri, po mbi gjitha në sistemin e drejtësisë. Duke qenë se Fundacioni Soros është një nga donatorët e mëdhenj, në fakt, edhe të reformës në drejtësinë në Shqipëri, produkti i kësaj reforme sot është një drejtësi që bën vetëm pa drejtësi. Dhe duke qenë se presidenti Trump e ka vuajtur në kuriz edhe këtë praktikë në Shqipëri, pra vendimet e hapura të ndikuara politike nga gjykatat në SBA dhe investigimet nga prokurorët lobuar nga Fondacioni Shoqëria për George Sorosit, duke qenë se ai e ka të freskët dhe e ka kaluar në lëkurën e tij, ishte mjaft e thjeshtë për të përfaqësuar se shpjeguar po shkurt ke ka... ai model që ndodh në SBA në miniaturë është identik i njëjti model se ne jemi një vend shumë i vogël në raport me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është e njëjta praktikë që ndodh në shtetin shqiptar. Dhe çfarë tha Trump? Dhe ishte do më lejoni ta mbaj konfidenciale, sigurisht nuk mund të komentoj asnjë fjalë të zotit Trump. Mund të komentoj çfarë kam thënë unë mbi ti. Ngritë shqetësimin e fondacionit hapur për ta kuptuar po. Të flisje për këtë çështje, pra ndikimin që ka Fondacioni i Sorosit në sistemin e drejtësisë dhe përdorimi i sistemit të Berishën dhe Salianin. E përmendët. Rastet janë analoge dhe janë raste që prekin dhe që kam përmendur jo vetëm këto raste, por kam përmendur tre raste që tregojnë se si përdoret sistemi i drejtësisë për të goditur kundërshtarin politik dhe për të goditur opozitën. Duke qenë se kjo gjë i ka ndodhur vetë zotit Trump në SBA, dhe unë kam patur mundësinë që të sjell raste konkrete shumë shpejt se si ndodh kjo gjë në Shqipëri ku goditet kreu opozitës, goditen deputet, goditen fitues të bashkisë, zgjedhjeve që solën eurodeputet nga qeveria në fjalë dhe nga kryeministri në fjalë. Kështu që për mua sigurisht ka qenë një moment i jashtëzakonshëm, është një kujtim i jashtëzakonshëm që është një moment shumë i rëndësishëm në jetën politike çdo politikanit të shtrëngojë dorën me një president të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe me një kandidat në këtë rast për të rikthyer në shpinën e bardhë.
dhe me kaq kam mjaftuar. Pra, ky është shqetësimi kryesor, pra ky ajo që në ato pak minuta, pak çaste sa kam patur mundësinë të flas, ky ka qenë telbi i diskutimit dhe preferoj të mbetem me kaq. Pas një koment tjetër më shumë se sa fjalët që un kam. Shkurtimisht, si duket situata në Amerikë me shqiptarët atje? Për zgjedhjet në Shqipëri, jo zgjedhjet në Amerikë, lëm zgjedhjet në Amerikë se kemi hallë. Për zgjedhjet në Amerikë ka një gjë të rëndësishme që duhet ta themi. Më vjen mirë që Komiteti Shqiptar, përveç se është integruar shumë mirë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ja ka dalë që të ketë kandidat ti dhe të ketë edhe shqiptarë që janë Marko Kepi në shqiptarin ndoshta më të njohur, që janë ja ishte një shqiptar tjetër se ai duhet ndalë, Nick Jonaj, që garonte për Oakland County Executive, për drejtuesin e Oakland County, kryetar i kësaj, është një nga 5 zonat më të pasura të Amerikës, dhe që ishte me origjinë nga Malësia e Madhe, fliste shqip, komunikonte shqip dhe kërkonte mbështetjen e shqiptarëve, dhe sigurisht që është një lajm i mirë që shqiptarët garojnë për këto pozicione. Kam patur mundësinë të takoj Robert Lul Gjuraj, prokurorin e parë të Wake County me origjinë shqiptare, një djalë i jashtëzakonshëm, brez i ri që ishte 8 aspirant edhe ambicioz, dhe që është një lajm i mirë që shqiptarët po integrohen pra dhe në strukturat e politikëbërjes në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe në organet e drejtësisë aty.